Mirëmbrëma. Në këtë seri të dytë të Shkurt e Shqip, do të vazhdojmë të flasim për njeriun ton, për një shqiptar të madh. Ai është si gjithmonë Ali Kuçi. Ky episod i dytë i kushtohet shënimeve të një ditari i cili është botuar në gazetën e kampit të Dachaut. Ato vinë për herë të parë të zbardhura në këtë emision. Wenn ich euch so sehe, dann wäre es mir schwer zu sprechen. Në Dachau, të burgosurit ishin ndarë në baraka sipas përkatësisë kombëtare e politike. Ali Kuçi vendoset në grupimin e të burgosurve politik, midis komunistëve. Ali u krijon lidhje të ngushta me luftëtar të shquar antinazist, nga persona me influencë të frontit antinazist e me të gjithë të burgosurit politik. Brenda një kohë të shkurtër, Ali Kuçi fiton besimin e udhëheqësve, por edhe të një mase të madhe të burgosurve nga shumë kombësi të ndryshme. Për këtë e ndihmoi edhe fakti që Dr. Kuçi zotëronte një numër të madh gjuhësh, anglisht, gjermanisht, italisht, turqisht, frëngjisht e të tjera. Ali Kuçi është figurë me rëndësi në Komitetin Ndërkombëtar të burgosurve, një nga drejtuesit që organizuan qendresën e ditëve të fundit, e cila sabotoi e pengoi zbatimin e urdhërit të Himmlerit për likuidimin e të gjithë të burgosurve. Në listën e Komitetit Ndërkombëtar, ai na del si përfaqësues i gjithë Ballkanit, megjithëse ka përfaqësues të veçantë për Greqinë, Jugosllavinë e Rumaninë. Dachau është emri një qyteti të vogël në landin e Bavarisë që më pas u bë simbol për vrasjet masive sistematike të organizuara nga nazistët. Ktu kanë qenë të burgosur 200.000 vetë, nga të cilët gjetën vdekjen të paktën 40.000 jetë njerëzish. Kampi i Dachaut u lirua në 29 prill të vitit 1945 nga njësitë e ushtrisë amerikane. 22 mars 1933, Heinrich Himmler, në atë kohë komandant i forcave SS dhe drejtori i policisë në Munich, themeloi kampin e përqendrimit të Dachaut. Në Dachau të burgosurit jetonin në frikë të vazhdueshme, pasi çdo person në autoritet, qoftë ushtar ose kapo në radhët e të burgosurve, mund të dënonte këdo në çdo kohë. Akuzat kundër të burgosurve nuk verifikoheshin asnjëherë. Kampi i Dachaut u ndërtua me një kapacitet për 6.000 vetë. Fillimisht këtu ishin të burgosur vetëm komunist, socialdemokrat dhe hebrej. Më vonë u sollën polak, çek e rus. Në vitet e fundit të luftës u rrit shumë numri i të burgosurve, saqë në fund të vitit 1944 arriti në 63.000 vet. Të burgosurit ishin të detyruar të jetonin në kushte katastrofale higjeno-sanitare. Në nëntor të vitit 1944 u përhap në kamp një epidemi tifoje, si pasojë e së cilës vdiqën mijëra vet. Këto janë të dhëna autentike të Ali Kuçit, të nxjerra nga shkrimet e tij për gazetën e kampit, si dhe nga shënimet të ditarit të tij personal. Komiteti Ndërkombëtar i të Burgosurve, Seksioni Informacionit dhe Kulturës, Zyra Qendrore e Shtypit, Dachau, 16 maj 1945. Në mënyrë që të bëhet e mundur atyre që vinë nga jashtë, e të kuptojnë arsyet e kësaj gjendjeje tragjike në të cilët ndodhemi këtu, brenda në kamp, si dhe për të hedhur dritë në disa nga ngjarjet e rëndësishme që ndodhen gjatë ditëve të fundit të regjimit SS. Zyra Qendrore e Shtypit fillon sot me botimin e një reportazhi. Ky reportazh do të shoqërohet me zbulimin e publikimin e dokumenteve të ndryshme. Lexuesit kanë mundësi të njihen sot me dy urdhra që Heinrich Himmler ka dhënë për evakuimin e trajtimin e të burgosurve. Ne shpresojmë se ideja jonë për shkrimin e këtij reportazhi do të gjejë aprovimin tuaj dhe se synimi i shkrimit të këtij reportazhi do të plotësohet me sukses. Drejtuesi i Zyrës së Shtypit, firmosur nga Ali Kuçi. Jeta në kampin e Dachaut është organizuar sipas formave dhe përmasave të ndryshme. Jemi në 21 prill të vitit 1945. Ankthi dhe pritja vazhdon. Kështu shprehet Ali Kuçi. Wenn ich euch so sehe, dann wäre es mir duhet bërë diçka. Të paktën ne duhet të përpiqemi të bëjmë diçka. Në situatën e tanishme, nuk kemi ç'të humbasim. Këto fjalë u përsëritën e u ripërsëritën shumë herë në këtë ditë midis drejtuesve, midis atyre që ndjeheshin përgjegjës jo vetëm për jetën e vet,
por edhe për atë të të tjerëve. Po kështu ishin edhe SS-ët, këto krijesa monstruoze të kryekriminalit Hitler. Edhe ata ishin përfshirë nga e njëta çmenduri e kreut të tyre. Me siguri ata kanë vendosur që të na likuidojnë të gjithve. Ne na dilte si detyrë të zbulojmë se në ç'mënyrë këto bisha kishin planifikuar zhdukjen tonë. Natyrisht midis nesh kishte edhe ndrimtar që na thoshin se ne nuk duhet të trembemi, se me siguri SS-ët dhe komandanti i kampit do ta linin gjithçka në duart e kryqit të kuq dhe gjithçka do të përfundonte mirë. Të tjerë na thoshin se SS-ët dhe komandanti i kampit do të dorëzoheshin pa luftë amerikanëve, kështu që nuk kisha asnjë arsye për të shqetësuar. Po, këto alternativa bini në kundërshtim me përvojën tonë, bini krejt në kundërshtim me karakterin e bishave në duart e të cilëve ne ndodheshim. Alternativat më të mundshme ishin një transportim i të burgosurve në një vend tjetër, ku mund të bëhej likuidimi më lehtë se këtu në kamp, ose zhdukja e të gjithëve nesh këtu në vendin ku gjendemi. Ne nuk mund të shpresonim që SS-ët të shtroheshin pa pritmas në qengja e engjëj shpëtimtar. Nga ana tjetër qëndron një mas prej 35.000 vetësh, ndërmjet të cilëve 10.000 janë të sëmur, ku 5.000 prej tyre nuk mund të zihet besë. Të gjithë këta njerëz janë të përzier me njëri tjetrin, banojnë e hanë në të njëtin vend. Të gjithë janë plakosur nga frika, të dobësuar nga uria dhe që nuk kanë asnjë armë tjetër përveç trupave të tyre. Midis këtyre palëve ndërluftuese, qëndrojmë ne, një grup i vogël, që as vetë nuk jemi të armatosur, por kemi si armën tonë përvojën, vullnetin e guximin, që po të jetë nevoja, do të përleshemi edhe me djallin vetë. Shënimet vazhdojnë me datën 23 prill. Të gjithë kanë një pyetje, të rrosh apo të mos rrosh, të vdesësh apo të fitosh lirinë që askush nuk e di se kur do të vi. Wie das deutsche Volk euch lieb gewonnen hat. 23 prill, të rrosh apo të mos rrosh. Ky mëngjes filloi me gëzime hare në kamp. Ulmi u pushtua, po ashtu edhe Augsburgu. Ushtria amerikane ishte takuar diku, aty nga mesi i Gjermanisë me ushtrinë ruse. Çfarë do të sillnin për ne këto orë që po vinë? Askush nuk e dinte përgjigjen e saktë të këtyre pyetjeve, por ne, grupi ynë luftarak, i cili më vonë u quajt Komiteti Ndërkombëtar i Kampit ose Komiteti Ndërkombëtar i të Burgosurve, e kishim të qartë se cila ishte detyra jonë, të sabotojmë çdo aktivitet në kamp. Të burgosurit duhet të mos kryejnë asnjë punë. Asnjë nga urdhrat apo punët që ngarkon komanda e kampit nuk duhet zbatuar. SS-ët që zakonisht mbikëqyrnin punën e të burgosurve, tani janë të zënë me punë të tjera. Ata po zhdukin dokumente dhe po përgatisin valixhet e udhëtimit. Duket qartë që SS-ët duan të zhdukin çdo gjurmë, çdo dokument që zbulon krimet e tyre. Ato që kanë ndodhur këtu në Dachau këtu e 12 vitet e fundit, madje dhe vet kujtimi Dachaut duhet zhdukur. Në orën 13 del urdhri i komandës së kampit, të gjithë hebrejt pa përjashtim do të evakuohen nga kampi. Ky urdhër është kaq i rrept e kaq i përgjithshëm sa që nuk i shpëtoi dot askush. Madje as ekipi i kimistëve që eksperimentonte me preparate kimike të sjellë këtu nga vet shefi i SS-ve, Heinrich Himmler. Ky grup shkencëtarësh gëzonte të ashtuquajtërën mbrojtje personale të kreut të SS-ve. Me gjithë këtë mbrojtje, grupi i shkencëtarëve hebrejnë i përbër nga 13 vet, 12 burra dhe një grua u çua në dhomën e gazit. Laboratori i tyre u çmontua dhe u shpërbë krejt. Gjithë dokumentacioni i punës së tyre u paketua ose u shkatërua krejt. Brenda një kohë të shkurtër mblidhen 2400 hebrej në sheshin e apelit. Të gjithë janë të uritur, të dobësuar nga vuajtjet e shumta, krejt pa fuqi. Shumë prej tyre nuk kanë fuqi të qëndrojnë më këmbë. Rrëzohen e mbeten dështrirë në tokën e ftohtë të lagur. Të gjithë të burgosurit i pushton frika, secili e di mirë se çdo të thotë një transport masiv i hebrejve. Të gjithë e dinë se çfarë fshehet termi transport masiv për hebrejt e për të gjithë. Sidomos në situatën e tanishme. Ne dërgojmë njerëzit tanë të depërtojnë fshehurazi midis tyre dhe t'u japin kurajo, t'u bëjnë të njohura lajmet e fundit. Kurajo vlezër, amerikanët janë shumë afër. Drita e ditës zbulon një të vërtetë të hidhur. 60 vet prej tyre nuk jetojnë më. Para se të zbardhë mëngjesi, gjeta një moment të përshtatshëm dhe ju afrova një miku tim hebre. Kurajo, çlirimi është i yni. Kurajo, çlirimi ynë është i afërt, i thash.
nuk do t'i haroj kur sytë e ti. Fjalët e sidomos tonin e zërit, i dashur Ali, për mua nuk kam më shpresë. Miliona hebrejnë janë vrarë nga nazistët në këtë luftë, dhe unë do t'kem të njëjtin fat. Jo, i thash, mos u dorzo, po më shumë nuk munda të them, më mbyti nga shërimi, kur nuk do t'a haroj shkëlqimin e dëshpërimit të atyre syve, në mugëtirën e ati mëngjesi, në sheshin e apelit, kur ndon të ai shumë hija e vdekjes. Ato sy, atë zë nuk e dëgjova kur, dita e liris erdi te për vonë, për mikun tim hebre. Për personat e mbyllur në vagona, SS-ët nuk u kujdesen më. I lanë të mbyllur atje pa ushqime e pa ujë, për 3 ditë e 3 netë. Kjo u kushtoi jetën 700 vetëve të tjerë. Fakti që SS-ët vazhdojnë të organizojnë transporte të mëdhenj, fakti që ende gjenden vagona trenash dhe ekziston mundësia e ardhjes së lokomotivave, këto fakte i shqetësuan të gjithë në kamp. A do të vinë amerikanët në kohën e dur, apo do të jenë në gjendje SS-ët të evakuojnë të gjithë kampin para se të vinë amerikanët? Ne duhet të organizojmë më mirë shërbimin ton informativ. Ne duhet që të kemi mundësi të koordinojmë më mirë veprimet tona. Tani kemi arritur që në disa pjesë të kampit ta paralizojmë punën krejtësisht. Në disa pjesë të tjera vetëm pjesërisht. Qendrën tonë të rezistencës e kemi ngritur në bllokun e të sëmurëve, si edhe në bllokun 9 e në bllokun 17. Këto janë vendet ku jemi të sigurt nga spionët brenda radhëve të të burgosurve. Gjatë gjithë natës në shtabin ton vijojnë informata nga të gjitha anët. Disa sjellin lajme nga zhvillimet e luftës në frontin e luftimeve. Këto lajme ata i kanë dëgjuar duke vënë jetën e tyre në rrezik. Të tjerë vëzhgojnë e na raportojnë lëvizjet e SS-ve. Të tjerë na raportojnë përmendimet e qëndrimet e disa oficerëve të njësive ushtarake. Ne kemi mundur të bëjmë për vete edhe disa pjestar të sa shtë quajturës polici e kampit. Këta në mbrojnë në punën tonë dhe nuk lejojnë që të në afrohen spionët. Ndërko rreth mesnatës ndodhë diçka e re. Në kampin tonë sjellin rreth 400 gra. Ato janë të gjitha me origjin hebreje dhe kanë ecur më këmb gjithë rrugën që nga kampi i Landesbergut e deri këtu. Për të kaluar natën i fusin në dhomën e dushit. Në atë dhomë ka vetëm mure të zhveshur, të mbuluar nga myku e një dyshemet qimentoje, që gjithmonë është plot lagështi. Aty nuk ka as krevat, as dyshek, as në një karige apo batanie. Atyre nuk u japin as buk apo në një ushqim tjetër. Të gjitha këto gra janë shumë të uritura e të lodhura për vdekje. Na jepet mundësia të bisedojmë me disa prej tyre. Rruga ishtë mersisht e lodhshme, na thonë ato. Gjatë gjithë kohës na kanë rrahur e keq trajtuar. Shumë prej nesh i kanë vrarë dhe i kanë lënë gjatë rrugës. As sikur ta dinim se çfarë do të ndodhte me ne, na thot një franceze e re. Sikur të rrinim këtu mbase do të mbeteshim gjallë, na thot një grua hebre nga Rodos i Greqisë. Ne mundohemi t'i ndihmojmë me sa mundemi. U japim batanie, u japim edhe ushqim, aq sa mundemi. Këto gra të shkreta kishin vuajtur më shumë se ne. Ishin në një gjendje më të vështirë se sa ne. Të nesërmen ato i lën aty, pa u thënë asgjë. Pa pritmas, gjatë natës vinë dhe i marrin, i nisin përsëri në marshim. Për ku? Me çqëllim? Nuk e morëm dot vesh. Për këto gra nuk morëm më asnjë informat. Nuk i takuam më kurrë. Deutsche Volk euch lieb gewonnen hat. Kleinen Ausschnitt ergibt uns, dass uns die Herzen so. Është data 24 prill. SS-ët dhe ata pak komandant, general apo oficer që kanë ngelur në kamp, kanë vendosur të zhdukin çdo gjë. Çdo gjë që i komplementon ata me organizimin e jetës së kampit sipas tyre. Die Herzen so übervoll werden lässt. Das ist die Fanfare. 24 prill. Fillon një ditë e re dhe me të rritet padurimi e shqetësimi. Në orën 3 të mëngjesit, të gjithë burgosurit detyrohen të dalin të sheshi i apelit. SS-ët janë më brutal se kur. Ata godasin këdo që u del përpara. Ruperti e Baku janë informuar që në kamp të burgosurit kanë filluar të organizohen. Si kundër mas, ata kanë nxjerrë nga bunkeri i dënimit dy spionët më të poshtër të kampit, me Anzarian dhe Vernik. Këta tradhtarë të poshtër kanë bërë shumë krime kundër të burgosurve. Nga ana tjetër në kamp kushtet Savini keqësohen. Numri të vdekurve nga tifua, dizanteria e sëmundjet e tjera ngjitse, sa vjen e shtohet. Vagonat që transportojnë të vdekurit mbushen gjithmonë më shumë. Brenda këtyre vagonve, si edhe në paradhomat e krematoriumit, është një skëterë e vërtetë.
mjekët nazist shpesh urdhërojnë të transportohen për të djegur jo vetëm të vdekurit, por edhe shumë që janë ende gjallë. Të gjallët e të vdekurit palosen mbi njëri tjetrin si stiva me dru. Era ekstramenteve që lëshojnë të gjallët mbush vagonat e transportit, paradhomën e krematoriumit e të tjera. Era e tmerrshme e djegjes së trupave mbush gjithë zonën. Kjo erë bashkohet me tymin e dokumenteve e të rrobave që digjen me urdhrin e mbikëqyrjen e SS-ëve. Komanda e kampit nuk ka më personel të mbikëqyr punën tonë. Kudo dëgjohen thirrje fitore, nuk ka më apel, nuk ka më punë. Do të ngopemi me gjumë. Po, është e qartë që fundi po vjen. Po, është e qartë se ora e liris po afrohet. Në këtë natë më bëhen të gjalla vargjet e poetit. Liri, ti e gjëja më e shtrenjtë. Më mbyt nga shërimi kur i përsëris me vete këto vargje, kur i përsëris në Shqip, në gjuhën e nënës time. Po, Liri, ti e shumë e shtrenjtë. Për ty luftuam, për të të arritur ty kemi vuajtur shumë. Shumë të gjatë, të pafund na janë dukur këto vite të burgimit, dhe ja tani, ti Liri po na afrohesh, je shumë afër. Prandaj dhe unë, dhe ne të gjithë duam të jetojmë. Prill, jeta në kamp duhet të vazhdoj me do e mos regullisht, njësoj si me urdrat e SS-ve. Das Spaten ist ein Symbol einer neuen Gemeinschaft. 25 prill, gjatë gjithë natës ka patur alarm ajror. Menyu, madje dhe stacioni trenit këtu në Dakau janë bombarduar. Avionët amerikan shkojnë nga të duan, askush nuk i pengon dot më. Përkundrazi vjen urdhri, jeta në kamp të ecë sipas rregullit të zakonshëm. Ky urdhër na u fut si thik në zemër. Në qoftë se amerikanët e ndërpresin marshimin e tyre ose e ngandalsojnë shpejtësinë e sulmit, ose sulmojnë e përparojnë në një drejtim tjetër, kjo do të thoshte për ne evakuim. Tani nuk flitet më për asgjë tjetër. Si do të na vej halli? A do të na evakuojnë? Po, a mund të na transportojnë të gjithve? Po ku? Me çfarë mjeti? Me çfarë mënyre? Për çëllim? Transport me tren? Jo, me tren nuk na transportojnë dot në asnjë mënyrë. Ata nuk kanë më vagona treni. Le që lokomotiva jo e jo. Po sikur të na nisin më këmb. Në këmb, kjo do të ishte çmenduri e vërtet. Si mund të transportosh në këmb 35.000 vet? Por ne, Komiteti Ndërkombëtar i të Burgosurve, e kishim të qartë që nuk duhet të rrinim duar kryq. Sot jeta jonë është si një gare pamëshirshme, jeta kundër vdekjes. Kush do të fitojë? Vetëm pak kohë. Pak qaste na endajnë fitoren nga humbja, jetën nga vdekja. Sido që të ndodhë, një transport evakuimi të gjithë të burgosurve duhet sabotuar me çdo kusht. Dhe që SS-ët po përgatisin një gjë të tillë, kjo është më e sigurt. Ata kanë caktuar 200 vetë të tjerë në njësitë e ashtuquajtura të ndihmë policëve. Ne mundohemi të fusim në këto njësi sa më shumë nga njerëzit tanë dhe ja dalim me sukses. Ndërkohë SS-ët kanë shumë punë të tjera. Ata kanë shumë dokumenta kompromentuese që duhet të zhduken me çdo kusht. Dokumenta politike, dokumenta që përshkruajnë që dëshmojnë për kampin e për ato që kanë ndodhur atje. Listat e të vdekurve nga sëmundjet, listat e të ekzekutuarve, listat e bashkëpunëtorve, dokumenta që dëshmojnë për eksperimentet që zhvilloheshin në kamp, e të tjera, e të tjera. Ndërkohë, zotrinjë nderuar SS sulen të vjedhin. Në fillim u sulen pakove që ka dërguar kryqi i kuq për të burgosurit. Në kohën që zotërinë të SS janë përkushtuar vjedhjes, ne na krijohet mundësia të fshehim në vende të sigurta, sidomos në bllokun e të sëmurve, njerëzit tan që janë më të rrezikuar. Ata njerëz të cilët me siguri janë në listat e ekzekutimit, pjesëtar të njohur të rezistencës antinaziste, njerëz me emër e me përvojë. Ndërkohë, uria sa vjen e ashpërsohet. Supa sot ishte më e hollë e më e pështirë se kur më parë. E me gjitha të askush nuk i kushton vëmendje stomakut që ankohet. Ihr wisst gar nicht, wie das deutsche Volk euch lieb gewonnen hat. Kleinen Ausschnitt ergibt uns, dass uns die Herzen so übervoll werden lässt. Das ist die Fanfare
eines neuen Deutschlands, das sie hier ankündigt. Der Spaten ist ein Symbol einer neuen Gemeinschaft geworden. Und so erlangen wir denn auch jedes Jahr wieder diesen alten Spur der gegenseitigen Treue, der Kameradschaft, dieses alte gemeinsame Bekenntnis unserer herrlichen Bewegung und damit zu unserem ewigen deutschen Volk. Deutschland, Sieg, Heil! Heil! And there is very little likelihood of a negative answer. Vertrauen und ihr habt das Glück, Zeugen einer ebenso bewegten wie großen Zeit zu sein. Tashmë pritja është e gjatë. Jemi në datën 26 prill. Kur do të vi liria? Kur do të shirohet kampi i Dakaut nga forcat aleate? '26 prill. Nata e kaluar na solli informacione të tjera. Disa ditë më parë ne mundëm të bindnim njërën prej grave që pastrojnë zyrat e komandës dhe vendet të tjera me rëndësi të na ndihmojnë. Kështu, ajo na solli disa dokumente, të cilat kish mundur t'i merte pa u vënëre nga tavolina e punës së komandantit të kampit. Ndërmjet këtyre dokumenteve, ishte edhe një telegram që vjen nga Himmleri, pasi Himmleri shprehte paknajsin, e madje zhgënjimin e tij për disa nga dalësinëve prime jo efektive në punë. Në disa drejtime ai urdhëronte në mënyrë të prerë: kampi duhet evakuuar menjëherë. Asnjë i burgosur nuk duhet të bjerë i gjallë në duart e armikut. Dhe si gjithmonë edhe tani në këto momentet e fundit, bashkë me urdhërin për të kryer krimin, vjen edhe mashtrimi për të justifikuar e legjitimuar këto krime sadiste me mashtrimet më të ulta, më të neveritshme. Këto masa janë të nevojshme, shkruan Himmleri. Do me thënë, zhdukja e azgjesimi i më tepër se 35.000 njerëzve të pambrojtur, shumë prej tyre të sëmur, pasi ne duam të mos lejojmë të përsëritet tragjedia që na ndodhi në Buchenwald, ku të burgosurit pasi i liruam kryen krimet shënjërzore kundër popullsisë të pambrojtur civile gjermane, kundër grave e fëmijëve. Po, është e vërtet. Ky është teksti i telegramit. Himmleri, ky kriminal sadist, që kish planifikuar e drejtuar vrasjen e zhdukjen e shumë miliona njerëzve, tani kish paturpsin të shkruante gënjeshtra të tilla. Pra, martir në Buchenwald. Nuk pas kanë qenë të burgosurit, shumica e të cilve ishin civil të pafajshëm, të zhdëruar pothuaj në skelete nga vuajtjet e uria, të cilët vriteshin në mënyrë të planifikuar e digjeshin sistematikisht në krematoriumet masive. Martir na paska qenë popullsia civile gjermane, që na paska qenë masakruar pasi komanda gjermane, në mirësinë e saj të pashembullt, i hapi dyert e kampit të përqendrimit dhe i la të lirë të iknin të burgosurit. Edhe këta të burgosur si kriminal të pandrejshëm që ishin, kryen krime shënjërzore. Në dokumentin tjetër thuhet shprehimisht: në kampin tuaj gjenden edhe 837 të burgosur të rrezikshmërisë së lartë. Ky numër përkonte me numrin e të burgosurve komunist, gjerman e austriak, si dhe pjesëtarët e luftës së Spanjës. Rëmuja në kamp arriti në pikën e saj më të lartë. Tragjedia që po ndodh para syve tan
na ka përpirë të gjithve. Vagonat e trenit në të cilët prej disa ditësh janë mbyllur hebrejnë gjenden ende aty, pran kampit. Tmerri i skenave nuk mund të përshkruhet, që në mëngjesin e datës 24 janë mbyllur në këto vagona, të ngjeshur, shumë ngushtë me njëri tjetrin. Nuk u është dhënë për të ngrënë as edhe për të pirë. Britmat e rënkimet dhe lutjet e tyre jehojnë e dëgjohen deri larg, shumë larg. Nuk dihet se sa janë ende gjallë e sa kanë vdekur brenda atyre vagonave. Nuk dihet ende se sa do të munden të mbijetojnë e se sa të tjerë do t'i përpijë vdekja e pangopur. Treni i vogël që lëviz vetëm brenda kampit dhe që në kohët e fundit përdoret vetëm për transportimin e kufomave, treni që ne e quajmë Mor Express, dërgon vazhdimisht e më shumë trupa në krematorium. A do të mundet vdekja të na përpijë apo do të thyhet krau i saj i mallkuar? 12 vjet tmerr këtu në Dakau, por këto vite nuk na e kanë thyer kurajon, nuk na kanë shuar besimin. Prandaj, ne do ta ruajmë besimin e kurajon ton edhe sot, kur fillon të luhet akti i fundit i kësaj drame të tmerrshme, dramës së Dakaut. Në bllokun 17 mblidhet komiteti të burgosurve dhe bën planin e qendresës. Aty u vendos të sabotohet ndarja e furnizimeve që do të përgatiten për marshim, të vënojmë sa më shumë daljen e të burgosurve në sheshin e apelit, të largojmë nga uniformat e të burgosurve shenja dalluese që tregojnë përkatësinë në bloqe e të tjera, të krijojmë një anarki sa më të madhe në çdo mënyrë e me çdo mjet. Në orën 12 asnjë i burgosur nuk ka dalë në sheshin e apelit. Pas shumë mundimesh, në orën 2 pas dite, SS-ët arrin të kryojnë një kolon. Ata i ndajnë të burgosurit si pas komsive. Të pare do të nisen të burgosurit me komsi Gjermane, pas tyre do të nisen në marshim rusët. Ky grupi përbër nga Gjerman e Rus, arrin në 7.000 vet. Tani, marin urdhër italianët të përgatiten për marshim. Kombësit e tjera do t'i ndjekin. Duket si kur gjithçka ka marrë fund. Marin vesh se Amerikanët kanë ardhur në Freising. Po, Freisingu është 20 km nga Dakau. Nata është e errët, kampi është i heshtur. Një nga një, blidhemi në vendin ton të takimit. Shqetësimi, ankthi për shokët tan, na rëndon në zemër. Megjithatë, ne do të bëjmë ç'është e mundur të shpëtojmë sa më shumë jetë njerëzish. Nga këta 7.000 vet që po largohen para syve tan, po thuaj 5.000 janë shndërruar në skelet. Ata mbase po shkojnë drejt vdekjes së sigurt, të afërt, mbase shumë të afërt, duke kaluar përmes portës kryesore, ku qëndron e shkruar me gërma të mëdha mbi shkrimi hipokrit e mashtrues, puna sjell lirin. Ndërkohë në kampin ton arrin një kolonë e përbër nga 120 gra. Ne futemi dhe i takojmë ato në dhomën e dushit, atje ku i kanë çuar të kalojnë natën. Një kroate e re më thot: "Ne vim nga Auschwitz-i." Kur u nisëm, ishim 480 gra. Kemi ecur 1200 kilometra. Tani nga 1280 kemi mbetur vetëm 120. Të tjerat ose kanë vdekur gjatë rrugës, ose janë vrarë nga SS-ët, sepse nuk e ecnin dot më. Ne jemi tmerrsisht të uritura. Gjatë gjithë kohës vdekja na ka rrethuar e na ka sulmuar nga të gjitha anët. Moti këtu në Dakau është shumë i paqëndrueshëm. Temperatura ka luhatje të mëdha. Në dimër kemi pasur raste kur temperatura ka zbritur deri në minus 38 gradë Celsius, kurse vera ka patur ditë nxehta, shumë të nxehta. Temperatura në vendet tona të punës, madje edhe në barakat e fjetjes, e kalon kufirin e 45 gradëve. Shpesh ndodh që në mesditë, koha të jetë shumë e mirë, qielli pas një re dhe dielli të ngrohë këndshëm. Një orë më vonë, qielli mbushet plot me re dhe fryn erë ftohtë. Shumë e ftohtë. Pas orës 2, mblidhemi 4 shokë të Komitetit Ndërkombëtar të Burgosurve dhe mundohemi të flem pak në një dhomë të vogël në bllokun e dizinfektimit. Më kot, papritmas vjen njëri nga korierët tan dhe na njofton. Sapo ka mbritur një kolon marshimi me gra të burgosura. Na duhet të gjejmë mbatanie. Disa nga këto gra flisnin gjermanisht. Nga vini e pyes unë një vajzë të re, mbase 20 vjeçe. Ne jemi hebrej nga Hungaria dhe na kanë arrestuar para 2 vjetësh. Na kanë mbledhur bashkë nga krahinat të ndryshme të vendit ton. Fillimisht na futën në përburgje, pasaj në përkampe të ndryshme për qëndrimi, të cilat drejtoheshin nga gra SS-e. Në Auschwitz vdiqen mira prej nesh. Para shumë muajsh, na kanë evakuuar nga Auschwitz-i dhe gjatë gjithë kohës kemi ecur në këmbë, derisa arritëm në Landensberg. Që aty, përsëri në këmbë kemi ardhur deri këtu. Nga Landensbergu kemi nisur 600 vet. Tani jemi 212. Sot në mëngjes, njëri nga SS-ët ma vrau motrën time, sepse nuk ecte dot më tutje. Ajo nuk mundi të flasë e më pas e mbytën dënesat. Një grua tjetër e përqafon. Eja Elona mos qaj.
Edhe mua më kanë vrarë të gjithë pjestarët e familjes. Edhe unë jam vetëm fare në këtë botë, por mos u tremb, Zoti është i madhë, a i do të na shpëtoj. Jeta në kamp vazhdon rregullisht si më parë. Jemi në datën 27 prill. Kur do të fitohet liria? A do të vazhdoj edhe më gjatë jeta brenda kampit? Apo këta njerëz do t'i evakuojnë të gjithë? Diesen alten Spur. 27 prill. Kan kaluar edhe 24 orë të tjera dhe ne vazhdojmë të jemi gjallë. Ne kemi organizuar punën në mënyrë të tillë që marshimi të vonohet të paktën 4 orë. 4 orë të vonuara, 4 orë të fituara. Vetëm Zoti e di se çfarë do të thotë të fitosh 4 orë në një situatë të tillë. Numri i rojeve SS është shumë i pakët, kështu që shumë të burgosur do të kenë mundësi të arratisen. Dhe brenda një çasti, pasi ta kenë flakur te uniformën e kampit, ata do të shtërohen në civil të zakonshëm dhe mund të paraqiten kudo si punëtor civil të ardhur nga jashtë Gjermanisë. Dhe të tillë punëtor ka kaq shumë këtu në Gjermani, saqë askush nuk i verifikon dot. Kjo është rruga e vetme për shpëtim, pasi në fshatrat gjermane, askush nuk do të guxonte të fshihte një person të veshur me uniformën e kampit të përqendrimit. Në orën 7:30 fillon ndarja e racioneve. Gjithçka është përgatitur që kjo ndarje të vonohet sa më shumë, por parë në sy të SS-ve, sepse kemi të bëjmë me një sabotim të qëllimshëm. Duhet fituar sa më shumë kohë me çdo kusht. Çdo çast i fituar do të thotë një jetë shpëtuar. Në orën 10:30 vjen më në fund mrekullia që ne prej kohësh e prisnim të ndodhte. Fillojnë të ulërinë sirenat e alarmit ajror. Pra, po vijnë bombarduesit. Ndërkohë sirenat vazhdojnë të ulërin 5 minuta pa ndërprerë. Ne qeshim, qajm, brohorasim dhe shtrëngojmë grushtat e dhëmbët. Që nga ky moment kampi fillon të duket disi ndryshe. Ne shohim se si përgatiten ish zotërinë tanë. Tani na duhet të dalim me nxitim nga kampi. Atyre u duhet të shkojnë të luftojnë kundër njësiteve parashutiste, që sapo kanë zbarkuar, sapo ka ardhur e futet në kampin ton një kolonë të burgosurish. Rreshta të gjatë skeletësh njerëzor ecin si hije para syve tan. Pavarësisht se kemi parë hequr shumë, pamja e tyre na befason, na tmerron. Afrohem edhe më shumë. Vërej që ai ka vdekur. Shkoj më tutje tek një tjetër. E pyes përsëri nga vini, e njëjta heshtje. Edhe ai ka vdekur. O Zot, them e vete. A kanë vdekur të gjithë? Ja, më në fund shoh dikë që bën disa lëvizje të dobta e të ngadalshme. I afrohem. Jam nga Varshava, më thot. Ne vim nga Buchenwaldi. Kemi udhëtuar në vagona trenash, në vagona të hapur, pa ngrën, pa pirë, për shumë ditë, javë. Kini mëshirë dhe më jepni pak ujë, vetëm pak ujë, kini mëshirë. Ai pi një gotë ujë që i japë, e pi gjithë gotën, pastaj i mbyll sytë për gjithmonë. Një nga policët e kampit futet në mes të kësaj tragjedie dhe thërret sikur të ishte në mesin e një loje argëtuese. Kush është gjallë të ngrej dorën? Po, ishte e vërtetë. Këta të burgosur vinin nga Buchenwaldi. U nisën 2400 vet, në Dachau arritën 1600 vet, 800 kishin vdekur, ose ishin vrarë me armë zjarri nga SS-ët gjatë rrugës. 800 të vdekurit gjendeshin ende në vagonat e trenit dhe u gjetën aty nga forcat amerikane që liruan kampin pak ditë më vonë. Si kryeinfermier i bllokut 17, Artur Haulot mobilizoi të gjitha ato që ishin në fuqinë e tij, materiale, personel dhe ushqime. Shumë nga këta të burgosur të ardhur tani kishin plagë. Plagë të shkaktuara nga goditjet, rrëzimet, plagë plumbash dhe thyrje kockash. Ishte një punë skëter, pa asnjë instrument të mirëfillt kirurgjikal, pa asnjë mjet dezinfektimi, po thuaj pa fasho, filluam e punuam pa ndërprerë. Po thuaj për 5 orë të mjekojmë plagët e lëndimet e këtyre njerëzve. Trupat e të vdekurve shtriheshin për tokë, të stivosur pa rregull njëri mbi tjetrin. Ne ishim të detyruar të përdornim këto trupa si dyshek, si astëk mbi të cilët shtrinim dhe vendosnim të prehen të gjallët, jetën e të cilëve mundoheshim me çdo kusht ta shpëtojmë. Kishte raste që dikush kishte nevojë për një ndërhyrje të gjatë, e të vështirë kirurgjikale. Për këtë na duhej me patjetër një tavolinë pune. Për të siguruar tavolinat e punës, ishim të detyruar të përdornim trupat e të vdekurve, të vendosur njëri mbi tjetrin. Këto skena të tmerrshme, këtë agoni, është e pamundur ta shlyesh nga kujtesa. Në mes të këtij kontingjenti ishte një djalë i ri rus, 14 vjeç, i cili kishte marrë plagë plumbi. Një plumb ishte futur në gjoks dhe i kishte dalë në shpatull. Një tjetër kishte gërvishtur kafkën kaq thellë sa mund të shihej truri. Mjekimin ai e duroi pa u ankuar, pa lëshuar asnjë klithmë.
dhe çfarë mjekimi të bërë me mjetet më primitive, pasi SS-ët na kishin vjedhur gjithçka me vlerë. Ndërkohë shokut tan me ndihmën e të burgosurve polak që punonin në kuzhin, mundën të marrin pa u vënë nga SS-ët disa qindra litra supë për pacientët tan. Me të parë supën, të gjithë këta skelet njerëzor u shndëruan në bisha të uritura, të papërmbajtshme. Po, i përmbajtën me forcë pasi uria e tyre ishte kaq e madhe, edhe zhgënjimet e tyre ishin kaq të shumta, sa që nuk mund të komunikoje me arsye me fjalë bindëse njerëzore. Jemi në 28 prill të vitit 1925. Jeta në kamp vazhdon rregullisht, por ankthi mbizotron. Duke parë këto pasoja, disa njerëz të zgjedhur, ku bënte pjesë edhe njeriu jon, shqiptari jon Ali Kuçi, krijojnë Komitetin Ndërkombëtar të të burgosurve. Heil! Heil! 28 prill. Delegati i kryqit të kuq zviceran Maurer, që shoqëron të kamionët me ndihmë, u tha shokve tanë se Amerikanet ndodhen 15 km larg nesh. Por zotërinë të SS nuk e kanë më atë arrogancën e dikurshme, kështu që në magazinat tona vinë jo me arrogancë, po me pretekste të ndryshme, marrin një numër të kufizuar pakosh dhe largohen. A të kundërvijemi këtyre hajdutëve? Jo, në asnjë mënyrë. Lërini të vjedhin sa më shumë. Për ne ka rëndësi të fitojmë kohë, sa më shumë kohë dhe të evitojmë çdo përplasje, çdo incident që do t'u shërbente SS-ve si pretekst për të kryer një masakër të përgjithshme kundër nesh. Në orën 23, njëri nga njerëzit tanë më të sigurt na njofton. Grupet e fundit të kontingjentit të ushtarëve janë larguar nga kampi dhe me sa duket, edhe komanda do të largohet pas tyre. Të gjithë ndjejmë se së shpejti do të luhet akti i fundit i dramës sonë, dramës së Dachau-t. Në orën 23:30 minuta, mblidhen në bloku 24 në fshehtësi të madhe 15 vetë. Kanadezi Patrick O'Leary, anglezi Tom Grum, amerikani Rand Giruard, francezi Michelet, jugoslavët Juranovic e Popovic, polakët Majzewski, Domagala e Kokoska, çeku Blaha, holandezi Boschlart, gjermani Müller, austriaku Kotbauer, belgjani Haulot dhe shqiptari Kuçi. Generali rus Mikalov nuk mund të vijë sepse ishte i sëmurë. Të gjithë këta persona kanë qenë në pozita drejtuese në aktivitetet tona klandestine. Tani ne duhet të japim një zgjidhje përfundimtare për të gjitha aktivitetet tona. Nuk shtrohet më çështja të pengojmë evakuimin, apo të pengojmë, apo të ngandalsojmë organizimin e kolonave të marshimit, pasi është e qartë që nuk do të ketë më as evakuim e as organizim kolonash që nisen për marshim. Ne kemi ushqime për 24 orë dhe këto ushqime mjaftojnë për 24 orë, vetëm në qoftë se ndahen e racionohen me kujdesin më të madh. Sonte krijojmë ne zyrtarisht organizatën tonë, Komitetin Ndërkombëtar të Burgosurve dhe e quajmë këtë komitet si të vetmin organ legjitim drejtues të kampit të Dachau-t. Në krye të këtij komiteti drejtues zgjidhet majori kanadez Patrick O'Leary. Ne japim urdhrat e para të nënshkruara me emrin Komiteti Ndërkombëtar të Burgosurve. Këto urdhra janë: të gjithë njësitet, të cilat janë përgjegjëse për vazhdimsinë e jetës në kamp, duhet patjetër të dalin në punë. Ai që nuk del në punë, do të dënohet. Askush nuk lejohet të largohet nga baraka e tij. Vetëm personat e pajisur me dokument të posaçëm nga Komiteti Ndërkombëtar të Burgosurve kanë të drejtë të lëvizin pa u ndaluar në çdo kohë në territorin e kampit. Të gjitha veprimet që vënë në rrezik sigurinë në kamp, si hakmarrje, shregullim, vjedhje, zënka e grindje të çdo natyre, do të ndëshkohen shumë rreptësisht. Kërkohet leje për të dalë nga kampi, pasi në të kanë bizotruar një lloj anarkie e ushqimit. Njerëzit tashmë nuk kanë të hanë, sepse dhe vetë SS-ët që kishin ngelur atje, vidhnin dhe merrnin nga pakot që kishin sjell organizata të ndryshme humanitare. Por në këtë datë afrohet e shumë pritura, liria. Kush e solli lirin brenda kampit? Treue. Sot qielli mbi kampin është shkret pare dhe dielli shkëlqen e ngrohtë me gjithë fuqinë e tij, pa e penguar asnjë re, sado e vogël qoftë. Ne të dy, Mülleri dhe unë, tretohemi te godina e komandaturës. Është hera e parë që në këtë zyrë famkeqe futen dy të burgosur, të cilët i mbajnë kapelat në kokë dhe e shohin komandantin drejtë në sy.
Gjithmonë të burgosurit ishin të detyruar të ihnin kapela dhe të shihnin vetëm për dhenë dysheme kur futeshin në këtë godin, në këto zyra, që ishin qendra e torturuesve më të tmerrshëm, çerdhja e poshtërsisë së krimit. Çfarë doni? Na pyet komandanti i ri i kampit. Ne i sqarojmë situatën. Un kam urdhër që të mos lejoj asnjë të burgosur të largohet nga kampi. Thuaj uni njerëzve tuaj se duhet të rinë të qetë të disiplinuar. Po pati rebelim nga ana e të burgosurve, ne do të hapim me njëherë zjarr. Disa nga njerëzit tan duhet të lejohen të largohen nga territori i kampit. Jo, në asnjë mënyrë, na e kthen ai. Po, i themi ne të vendosur, duhet të lejohen. Për ruajtjen e rregullit në kamp, ne nuk kemi nevojë për mitralozët tuaj. Ne vetë do të kujdesemi për disiplinën në kamp. Po, në qovë se 32.000 vetë, sot në drek, nuk kanë të hanë, atëherë do të pëlcas një revolucion dhe ju do të mbani përgjegjësi të plot për të. Oficieri në fillim nguron, por më në fund pranon. Mirë, do t'i lejoj njerëzit tuaj të dalin nga kampi për të marrë ushqime, por ju duhet të bëheni garant me jetën tuaj, se ata nuk do të kryejnë trazira dhe se do të kthehen përsëri. Jemi dakord, i themi. Pyetja që na mundon është, ku janë amerikanët? Përse po vonohen kaj shumë? Kur amerikanët arritën në Augsburg, atyre u erdhi lajmi. Të gjithë të burgosurit në Dachau janë likuiduar. Në 27 prill, me ndihmën e një SS-i, i cili edhe ai vetë deshi të shpëtonte nga tmerri i Dachaut, u arratisën 15 vet. Midis tyre ishte edhe Karl Reimer e Nikolaus Hausner. Këta të dy u ndan nga pjesa tjetër e grupit. Vetëm pa armë dokumenta, u nisën drejt forcave amerikane. Më në fund, në mbrëmjen e datës 28 prill, arritën në Pfaffenhofen, pothuajse 50 km larg Dachaut. Gjatë natës, qyteti u pushtua nga forcat amerikane. Në mëngjesin e datës 29 prill, Karl Reimer u paraqit te komandanti amerikan. Un jam i burgosur nga kampi Dachaut, nga Dachau, dhe jeni ende gjallë? Karl i shpjegoi situatën. 7000 të burgosur janë evakuuar nga kampi. Shumica e tyre janë ekzekutuar në jug të Munihut. Në kamp gjenden ende 32.000 vetë të tjerë, të kërcënuar vazhdimisht nga vdekja. Ju duhet të nxitoni shumë, në mënyrë që jeta e tyre të mund të shpëtohet. Okej, përgjigjet komandanti. Komiteti ndërkombëtar i të burgosurve tani e ka qendrën në dhomat e bibliotekës. Ka shumë detyra që duhen zgjidhur. Duhen rikrijuar brigadat e punës, duhet të rikrijuar policia e kampit. Po duam, s'duam ne, duhet të krijojmë grupe të fuqishme të policisë së kampit, të cilët të mbajnë rregullin brenda tij, madje me pushtet, të arrestojnë ata që kundërvijnë rregullave. Brenda një kohe kaq të shkurtër, ne nuk mund të krijojmë struktura të reja me emra të rinj. Kjo do të sillte keqkuptime e anarki. Prandaj duhen përdorur strukturat e vjetra, emrat e vjetër, madje edhe gjua gjermane, pasi urdhrat e dhëna në këtë gjuhë kuptohen nga të gjithë burgosurit, pavarësisht nga komësia e tyre. Duhen krijuar organe legjislative, trupa gjykues, duhen organizuar gjyqe për të gjykuar e për të vendosur për dënimin që meritojnë tradhtarët, vrasësit në radhët tona. Duhet planifikuar sistemi furnizimit, gatimit e i shpërndarjes së ushqimit, duhet organizuar shërbimi informativ, e të tjera. Në kullat e vrojtimit janë vendosur mitraloza të rënd. SS-ët vrojtojnë me kujdes çdo lëvizje, si brenda, ashtu edhe jashtë kampit. Koha ecën nga dal, shumë nga dal. Presioni sa vjen e rritet, a do të na vrasin, apo do të mbijetojmë. Para portës kryesore të kampit, dëgjohet zhurma e motorit të një makine. A janë gjerman? Polaku Leo Malezewski thot, këta janë Amerikan, po këto janë helmetat të ushtrisë Amerikane. Këto fjali japin fund heshtjes, frikës, tensionit e pasiguris. Patriku e unë dalim jashtë të parët, vrapojmë drejt portës, të tjerë në ndjekin, shohim si hapet porta. Futën dy ushtarë Amerikan, ecin disa hapa për para dhe pastaj ndalen për sëri. Ata çuditen nga zbrastësia e qetësia që del për para. Ndërko arrim ne tek ata, vrapojmë drejt tyre, ne ushtrëngojmë duar dhe i përqafojmë, edhe ata na përqafojnë. Nuk jemi në gjendje të themi asnjë fjalë, por zemra po thuaj po na shpërthe nga lumturia. Më në fund, kemi shpëtuar nga kthetrat e vdekjes. Këtë lumturi kaq të madhe, kaq të pakufishme, fjalët nuk janë në gjendje ta shprehin. Përqafimi po, prandaj shtrëngoj me gjithë fuqinë e shpirtit ushtarin që u futi pari në territorin e kampit. Pastaj lirohem nga përqafimi, filloj të qesh me të madhe. Personi që kisha përqafuar nuk ishte burr, ishte grua, një gazetare që shkruante për ngjarjet e luftës, po e veshur me uniform ushtarake. Ti patë guximin të futesh e para në skëterën tonë, ti na erdhe si lajmëtare e parë lirisë. Lirisë për të cilën ishim përgjëruar, lirin për të cilën kishim luftuar aq shumë gjatë këtyre viteve të vuajtjes së pashembullt. Po,
një vajzë e re me sy të bukur, të lagur nga lotët, u bë për ne simboli i parë i lirisë, simboli i kapërcimit të vuajtjes së rrezikut të së kaluarës, simboli i shpresës dhe lirisë së të ardhmes. Ndërkohë, të burgosurit dalin nga barakat dhe si vale papërmbajtshme vrapojnë drejt portës. Po të gjithë ata që kanë fuqi të qëndrojnë në këmbë, sulen drejt portës. Të gjithë duan të përshëndetin shërimtarët e tyre. In Dachau wurde im Verlauf des Prozesses gegen das Personal des Konzentrationslagers Buchenwald die Angeklagte Ilse Koch vernommen. Die Frau des früheren Lagerkommandanten und sogenannte Kommandeuse von Buchenwald ist die einzige Frau unter den 31 Angeklagten. Ky është roli i Ali Kuçit pas lirimit nga kampi i Dachaut. Pjesë nga dëshmia e Ali Kuçit në gjyqin e Dachaut si dëshmitar i akuzës, pasi bëri betimin dëshmon si më poshtë. Si quheni ju lutem? Ali Kuçi. Ku keni lindur, doktor Kuçi? Kam lindur në Shqipëri. Kur keni lindur? Kam lindur në 14 mars të vitit 1914. Çfarë keni studiuar? Kam studiuar shkencat politike dhe ekonomike në Universitetin e Londrës. Më vonë kam studiuar filozofi në Universitetin e Firenzës. A jeni diplomuar në Universitetin e Londrës? Po. Doktoratën në filozofi e keni marrë në Universitetin e Firenzës? Po. A keni qenë i burgosur në kampin e përqendrimit në Dachau? Po, zotri. Kur erdhën si i burgosur në kampin e Dachau? Më kanë sill në Dachau në 10 korrik të vitit 1944. Deri kur qëndruat i burgosur në kampin e Dachau? Deri në 29 prill të vitit 1945. Gjatë kohës që keni qenë i burgosur në Dachau, zoti doktor, a keni parë të bën transportime në numër të madh të burgosurve? Po. Në çfarë date? Ka patur shumë transporte të tilla. Kur ndodhi transporti i fundit masiv i këtij lloji? Në 25 prill të vitit 1945. Sa vetu transportua në të ditë? 2400. Sa mbjetua në këto transportime? Vetëm 600. Gegen 22 angeklagte wurde das Todesurteil ausgesprochen, die übrigen erhielten langfristige Freiheitsstrafen. So endete der Prozess gegen die Hauptverantwortlichen des Lagers Buchenwald, in dem 53.000 Menschen ein furchtbares Ende fanden. Dokumentet e arkivit në Dachau nxjerrin në dritë faktin se Ali Kuçi ka luajtur një rol të rëndësishëm në gjyqet antinaziste që u zhvilluan pas përfundimit të luftës së dytë botërore. Këto dokumente historike dëshmojnë se në Dachau arrit një shkallë lart bashkpunimi midis ushtrisë amerikane e ishte burgosurve. Menjëherë pas lirimit të kampit, filluan të organizohen gjyqje në territorin e kampit ku kriminalët SS u vunë përballë drejtësisë. Këto gjyqje hyn në histori me emrin gjyqjet e Dachaut, edhe shërbyen si model për gjyqjet që u zhvilluan më vonë në shumë kampe të tjera. Fakti që Ali Kuçi zotronte në mënyrë të përsosur gjuhën angleze dhe atë gjermane, si edhe shumë gjuhë të tjera, kultura e tij e gjerë, si edhe talenti dhe aftësitë e tij në fushën e gazetarisë, bën që Aliu të bëhet një nga figurat më të spikatura në këtë kohë. Artikujt e botuar nga ai shërbyen jo vetëm thjesht si artikuj të përkohshëm gazete për të plotësuar nevojat e çastit, por edhe si dokumente historike të cilat u shfrytëzuan e u cituan më vonë nga shumë institucione e autor të veçantë. Jo pa të drejtë Marcus Smith e quan Aliun fenomeni genial Kuçi. Dokumentet të shumta vërtetojnë faktin se edhe komanda amerikane e kampit e konsideronte rolin dhe personin e Ali Kuçit si të pazëvendësueshëm. Për këtë arsye, edhe vetë doktor Kuçi ishte nga personat e fundit që u larguan nga Dachau, më vonë se edhe personat të tjerë që mbajnë pozita e detyra të rëndësishme në kamp, si belgu Arthur Howlett. And immediately when they were in, they got a lot of Armenian political factors and they sent them in different places. Shkurt e Shqip është shumë e vështirë të kuptohet përjetimi i ankthit të atyre ditëve në kampin famkeq të Dachaut. Me shpresën e mirë se masakrat të tilla nuk do të ndodhin më, 77 vjet më pas, të cilat nuk do të jenë të ngjashme edhe me krimet serbe në Kosovë, bashkë do të shihemi në shkurt e Shqip të tjera. Der Kameradschaft, dieses alte Gemeinschaft.
Kämpfen!